Yeta easniarit nga ne nuk matet me parat që kemi fituar apo me parat që kemi shpenzuar. Jeta e asnjërit nga ne nuk matet as me ditët që kemi jetuar. Ndoshta është më drejt të themi se ajo matet me emrin që lëm prapa. Ndoshta në dialektikën e jetës Zoti e ka thënë që njerëzit e mëdhenj të jetojnë pak por të lënë një emër të madh mrapa. Njëri nga ta ishte edhe këngëtari Dukagjinit, Bilbili Dukagjinit, kolegu ynë Pëdhum Tefa. Edhe pse kanë kaluar vite, edhe pse ka kaluar kohë, këngët e tij dëgjohen dhe qahen me lot. Ndoshta kjo këngë që sjell sonte i vëllai këngëtari Agron Tefa do të na përlot. Do të na kthej prapa në kohë. Por të lotosh për miqtë tu, të lotosh për njerëzit e mëlej, është fisni kri. A i ka sill një këngë enkas për sofrën e Dukagjinit, në përkujtim të vëllait të tij, fjalët e mia ndoshta janë të tepërta për para tekstit të saj, Agron Tefa me këngën Ska pranverë që qelë pa ty, në kujtim të vëllait, këngëtarit të mirë njohur Pëdhum Tefa. Miq shok dëshëmir, pjesëmarrës së emrimit, juroj natë sa më të gëzueshme, juroj t'ja kaloni sa më mirë sonte. Në radhë të parë përshëndes organizatorin e kësaj emrimit, zotin Vuksan Xhuri, i lutëm një duart rokitje. Dhe unë sonte për ju, për herë të parë, kënaqë këngën për vllajën tim pra, me titull Ska pranverë që qelë pa ty. Shumë, shumë falënderës për respektin. Do you
shtrin e jin Mum la vitet me tristi O bilbil, pse nole kogem Po ta qaj, at pran verdonen Që të ndhau, për që shtrin e jin Mum la vitet me tristi Can me tell God